Në librin falen, drejtor dhe zhvidimin e kulturës së Pakistanit Salko Luboder, zë mjegullor i liçeneze Nikol Berishaj, Ledja Dushi. Në prezente, një pjesë Lena Ruth Stefanovic, Victoria Teuta Ivanaj. Pasu bë promovimi, krimtarit të mirënjohur shkodë Austris, Gjergj Jozoli mbi krimtarin e tjerë si dhe për herë të parë, për Luli, si dhe filmi kushtuar poetës së parë Shkallari. Primjetan značaj, o kome ću nešto kasnije kazati više. Ideja dhe dëshira ime e përhershme si përkthyes. Religjisht si gjuhë, ashtu edhe religjionet i drejtohen diçka e më të madhe dhe më sublime në njënin rast zotit. Lajmëruar edhe zonja Lena Ruth Stefanovic, mirë po për shkaqe objektive, kishte të pamundur. Romani Marie Tutsi fitoi çmimin Azherc Fishta në Shqipëri. Romani Krishtlindje në Gorgota fiton çmimin Azemshkreli në diaspor. Malësorët e mbi Shkodrës se ju kanë kërkuar dramën e Dexhon Lulit të shtypur. Pse zgjedhët për Krisht Amazonit? Jo, politika e librit është në gjithë botë një politikë shumë vështirë. Zonja dhe zotrinj, dashamirë të librit dhe të kulturës, mirëmbrëma. Mirë se vini në natën e tretë dhe të fundit të ngjarjes më me rëndësi kulturore në komunën tonë, në panajirin e katërt të librit. Gjatë këtyre tri netëve keni pasur mundësi të njiheni nga afër me titujt e 30 shtëpive votuese ekspozuese në panajir, po ashtu janë promovuar edhe disa libra. Sonte, na kam mbledhur veprat e zonjes Ledja Dushi dhe pasnesh zotri Gjergj Jozef Kola. Të pranishëm si panelist për librin me poezi Zamje Gullori Liçenit Nag Jan, në cilësin e botuosit zotri Salko Luboder, drejtori qendrës për ruajtjen dhe zhvillimin e kulturës së pakicave në Maltezi. Mirëmbrëma. Përkthyes dhe redaktor i përmbledhjes me poezi zotri Nikol Berishaj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe autores nga Shkodra Ledja Dushi. Me zonjen Dushi... Me zonjën Dushi u takova me punë para disa muajsh në Ulqin dhe në pyetjen time a do vini në Tuz, ajo u përgjigj po nëse me ftoni. Dhe ja ku po takohemi edhe në Tuz, e mbani mend besoj. E mbajtët fjalën. Si paneliste ka qenë edhe lajmëruar edhe zonja Lena Ruth Stefanovic, mirë po për shkaqe objektive kishte të pamundur ardhjen. Para se të fillojmë me promovimin e përmbledhjes, shkurtimisht do lexoj një biografi të autores Ledja Dushi. Ledja Dushi u lind në Shkodër në vitin 1978. Studimet e larta i kreu në degën gjuhë dhe letërsi pran Universitetit Luigi Gurakuqi në Shkodër. Studimet doktorale i kreu pran Akademisë Studimeve Albanologjike në Tiranë. Ledja Dushi është poete, eseiste, përkthyese dhe studiose. Si poete është autore 4 vëllimeve poetike. Si studiose, objekti i ulumtimit të saj janë ritet dhe strukturat religjioze, veçanërisht ritet e vdekjes në Shqipërinë e Veriut, si dhe ritet apotropaike. Ajo është fituese e pendës së argjend 1998 për vëllimin e saj të parë me poezi Ave Maria Bahet Lot. Dushi është pjesëmarrëse në festivale poetike, panajire ndërkombëtare të librit, si dhe në rezidencat e ndryshme për shkrimtar në Evropë. Poezia e saj është përkthyer në disa gjuhë, pikrisht edhe përmbledhja Zamje Gullori Liçenit Nag, u përkthyer në gjuhën malazeze dhe mban titullin Maglovit i Glas, Jezera u Svitanju, promovimi së cilës na mblodhi sonte. Para se t'ja jap fjalën panelistit të parë, zotit Luboder, disa fjalë në lidhje me veprimtarinë e Cekumit, të cilën ai e përfaqëson. Institucioni publik Qendra për ruajtjen dhe zhvillimin e kulturës së pakicave në Maltezi është institucion që merret në vazhdimsi me promovimin dhe afirmimin e krijimtarisë së popujve pakic, duke filluar me promovimin e librave, programeve muzikore skenike, ekspozitave, tribunave, si dhe me botimin e veprave me vlerë. Qendra në fjalë botoi edhe disa libra të autorëve shqiptar të
përkthyer në gjuhën malazeze, ndërsa proza dhe poezia disa shkrimtarve shqiptar u përfshin në përzgjedhjen nga krijimtaria pjesëtarëve të pakicave, të botuar po ashtu nga Cekumi. Ky institucion përmes programeve të tij ka prezantuar edhe krijimtari figurative muzikore të shumë krijuesve shqiptar nga Mali i Zi. Të gjitha këto janë hapa domethënës drejt një respekti reciprok dhe drejt një njohjeje më të mirë të trashëgimisë dhe krijimtarisë kulturore të shqiptarëve në Mal të Zi apo nga Mali i Zi. Mirëm Roma. Dobro večer dame i gospodo, dozvolite mi da vas najsrdačnije pozdravim u ime javne ustanove Centar za očuvanje i razvoj kulture manjina, svakako... Mirëmbrëma, Zonja Zotrin, me lejoni që t'ju përshëndes përzemërsisht në emër të institucionit publik, Qendra për ruajtjen dhe zhvillimin e kulturës së pakicave të Malit të Zi, ju përshëndes dhe në emrin tim personal. Shfrytëzoj rastin që fillimisht të përshëndes zonjën Ledja Dushi, personin për të cilin jemi mbledhur këtu sonte. Përshëndes Zotrin Markun, kryetar i këshillit të institucionit publik QRKP, njerëzit rreth kësaj tavoline dhe të gjithë juve personalisht. Unë planifikoj që t'ju drejtoj në shkurtimisht në mënyrë që mos t'ju humbas vëmendjen dhe kohën tuaj. Si botues do të flas për karakteristikat themelore të librit që po promovojmë sonte dhe të cilat ishin motivet e programit për të hyrë në projektin e botimit të këtij libri. IP, Qendra për ruajtjen dhe zhvillimin e kulturës së pakicave të Malit të Zi, me përmbledhjen e Ledja Dushi, zamjegullor i liçenit NAG, pasuron dhe plotson në një mas të mirë dëshirën e vetë botuese. Ky libër ka një rëndësi shumë të dukshme për ne, për të cilën do të flas më shumë pak më vonë. Me këtë libër, në fakt ruajmë vazhdimsinë e pjesëmarrjes dhe përfshirjes në panajirin e librit në Tuzë. Meqense QRKP gjatë gjithë kohës ishte në panajir, besoj se janë disa për jush të pranishëm këtu, të cilët janë dëshmitarë se vitin e kaluar ne ishim këtu në të njëjtin vend, ndonëse atje në pozicion pak më ndryshe. Kemi promovuar librin e Rushdie Axhovic, Gjerdani nga Shanllëurfa, në gjuhën shqipe. Këtë vit, ja ku jemi, me një libër të ri që flet për aktivitetet tona të vazhdueshme botuese. Pra, ja ku jemi përsëri në panajirin e librit, ja ku jemi këtu me një mundësi të mrekullueshme për të promovuar një fjalë të bukur, kur promovojmë artin dhe këtë ja dolëm të bëjmë këtë vit fal rrethanave të mira dhe fal Nikolës Brisha, i cili kishte aktivitete të vëzhguara dhe ishte shumë proaktiv në përgatitjen dhe botimin e librit të Ledja Dushit. Fjala është për një poetë të shësuar nga Shkodra, ju e dini mirë që pikpamjet e saj artistike dhe përjetimin e botës dhe jetës i shpreh me një zë autentik poetik. Në një përmbledhje të shkurtër të librit Ledja Dushi, do të mbështetem fillimisht në një nga vëzhgimet e recenzentit të librit të Zotit Nikol Berishaj, i cili thotë se Ledja Dushi si poete na paraqitet me dialektin e saj gegnisht, si mjeti më delikat i shprehurit, dhe jo si mjet kokëfortësie apo kryeneçësie. Ata që janë më shumë dhe më mirë të informuar për çështje letrare në përgjithësi, e veçanërisht në Shqipërinë fqin, e dinë se çështja e dialekteve në të cilat shprehen autorët është ende aktuale dhe sot e kësaj dite. Natyrisht, me këtë rast nuk rekomandohet dhe ndoshta nuk është as e përshtatshme që unë të flas për këtë, pasi këtu ka njerëz që janë shumë më të ditur për këtë gjë, por unë jam një person që i ndjek çështjet gjuhësore në gjuhën tonë dhe në të gjithë rajonin. Natyrisht jam plotësisht i vetëdijshëm për natyrën dhe rëndësinë e një pyetjeje të tillë. Gjithashtu, Nikol Berishaj në bën me dije se Ledja Dushi përdor dialektin gjek vetëm në poezi, lëse i mundson, si shtot Nikola, të dëpërtoj më thellë në shpirtin e saj. Ndaj poetja, shpirtit ja shpalos vrojtimet e saj në dialektin geg, si mjeti më i përshtatshëm shprehës për të dhe nga thellësia shpirtit, nga thellësia zemrës i kthen në vargje. Thashë se ky koleksion është dhe interesant sepse hap kontekstin dhe riaktualizon çështjen e letërsisë dialektike. Një tjetër recenzente, Lena Ruth Stefanović, e vren këtë dhe na drejton të një teoricien kroat, i cili na kujton se balada e famshme, kryevepra e letërsisë kroate e Miroslav Krleshës, është shkruar pikërisht në dialekt. Kjo do thotë se është një mjet krejtësisht legjitim dhe se është plotësisht e justifikuar që shkrimet të shprehen në dialektin e gjuhës së tyre. Këtë e kemi dhe në letërsi të tjera, e kemi në letërsinë bosnjake, e kemi dhe në letërsinë serbe. E mbani mend ju brezat e vjetër keni lexuar Boro Stankovićin, keni lexuar për heronjtë e tij të cilët u shprehen në dialekt. Dhe thash se nuk do zgjatem, por atmosfera thjesht të tërheq. Dhe ajo që është veçanërisht interesante dhe e rëndësishme nga aspekti i interesit të profilizimit të programeve të QRKP, është fakti se ky libër shfaqet në një format dy gjuhësh,
Pra, është botuar si në gjuhën Shqipe, ashtu edhe në gjuhën Malazeze. Kjo jep një vlerë të jashtëzakonshme, jep potencial ndërkulturor dhe kjo është shumë e rëndësishme për një institucion të llojit tonë, një institucion që është filantropizuar kaq shumë. Pra, ky libër së bashku me antologjinë, prozë të shkurtër të shkrimtarëve shqiptar, të gjithë atyre që aplikuan në fillim të këtij viti, përveç këtyre dy librave, natyrisht së bashku me botimet e atyre që kemi botuar më herët, përfasojnë një lloj thesareve të programit. Dhe së fundi, i dashur publik, për të përmbyllur këtë fjalim dhe për të vënë një vulë dhe për t'ju ullhequr në mënyrë shumë bindëse për vlerat dhe cilësinë e këtij libri, do të mbështetem në një moto të Nikolës Berishaj që përdorur në përkthim. Në fushën e përkthimit ju e dini se është një punë shumë e përgjithshme dhe shumë delikate, dhe se Nikola Berishaj thotë se kur përkthen, zgjell të marrë më të mirën e gjuhës nga e cila përkthen. Dhe në këtë mënyrë fitohet cilësia jashtëzakonshme, merr më të mirën në këtë rast nga gjuha shqipe dhe u jep mundësinë lexuesve që flasin gjuhën malazeze, bosnjake, serbe, kroate, hap mundësinë që të fitojnë një kumbull shumë cilësore. Nuk ka dyshim se Nikola dhe kësaj here, pra, në përkthimin e librit të Ledja Dushit, e ka respektuar këtë, lëse ne kemi fituar një vepër letrare jashtëzakonisht të vlefshme. Unë e përgëzoj zonin Ledja, e përgëzoj Nikolën për përkushtimin dhe mundin që bëri, dhe të gjithë neve na qoftë për hajër. Më shëndet të mirë dhe të lexojmë një libër të mirë. Ju faleminderit për vëmendje. A svima nama neka e srećno, u zdravlju i dobru da čitamo jednu dobru knjigu. I hvala vam za pažnju. Hvala vama, gospodine Lubodar. Faqet e para të përmbledhjes me poezinë në dy gjuhët e Ledja Dushit janë të mbushura me veshtrimin e shkrimtares dhe poetes nga Mali i Zi, zonjes Lena Ruth Stefanović, e cila, si që thaqë, nuk mund të ishte prezente. Mirë po një pjesë nga veshtrimi saj, do e lexoj unë. Shpresoj se nuk do jeti gjatë, por me të vërtetën shumë interesant. Në bisedë me Nikolën, i them se për herë të parë në jetë kam ndjenjen se poezitë, ndërsa po i lexoj, bëjnë dashuri me mua. Aq janë fjalët e Ledjas të fuqishme, eksplicite, të paharxhuara, të guximshme dhe direkte, saqë leximi shfaq imazhe të intimitetit të shkallës më të lartë dhe ekstazës që rrjedh prej tij, deri te i cili vihet vrulltas dhe plotësisht papritmas. Knaci dhe endje për të cilat as që kemi parandije se do të kryohen se paku jo me njëherë. Krahasimi është për mua personalisht i dhimshëm, por i domosdoshëm. Unë nuk e besoj se vet Ledja ka kërkuar shembull në Ezra Poundin, por shpesh e krahasojnë me të. Me njëherë me duhet të shtoj se Ledja rrjedh nga Shqipëria Veriore dhe të cek fjalet e Herman Bejshtajnit, ambasadorit të SBA-s në Shqipëri në vitin 1934, se... Nuk ka fare gjurm të diskriminimit të ebrejnve në Shqipëri, sepse Shqipëria është njëra nga shtetet e ralla sot në Evropë, ku paragjykimet dhe urrejtja fetare nuk ekzistojnë, pavarësisht se vetë shqiptarët janë të ndarë në tri fe. Shqipëria, ky vend malor në brigjet juglindore të gadishullit balkanik, kishte atë bot 803.000 banor, prej tyre vetëm 200 ebrejnë. Pasardhjes e Hitlerit në pushtet në vitin 1933, shumë hebrejnë gjetën vend strehimi në Shqipëri. Pas okupacioni Gjerman, me 1923, populli shqiptar, në një akt të jashtëzakonshëm, ka refuzuar urdhrat e okupatorit që t'ja dorëzoj listat e hebrejnëve që jetojnë brenda kufive të shtetit. Për aq më tepër, disa agjenci qeveritare ua kanë dhënë dokumentet e rreme shumë familjeve hebre, gjë që u kanë mundësuar të përzihen me popullatën tjetër. Ndihma e arzakonshme që u është bërë hebrejnëve është bazuar në besën, kodeksin, që edhe sot vlen si kodeksi me i lartë etik në vend. Besa, në përkthim të fjalë për fjalëshëm, do të thotë mbajtja e premtimit. Ai që vepron sipas besës është dikush që e ban fjalën e vet, dikush kujt nuk mund t'ja besojmë edhe jetën tonë dhe jetën e familjes sonë. Shqipëria, vendi vetëm evropian me shumicë muslimane, ja ka arritur aty ku popuj tjerë evropian kanë dështuar. Janë shpëtuar gati të gjithë hebrejt që kanë jetuar brenda kufive shqiptar gjatë okupacionit gjerman, si ata nga Shqipëria, ashtu edhe refugjatet për posantarve të një familjeje. Pas përfundimit të luftës në Shqipëri ka pasur më shumë hebrejt se para saj.
Kam biseduar me kolegun Berisha e rreth asaj se çfarë ndjenje ka i derisa e lexon poezinë Ledja Dushit në gjuhën shqipe. I kam treguar se si e përjetoi unë në gjuhën malaziese. Ajo që është vërtet fascinuese është se përjetimet na përputhen, janë gati identike. E kjo, duhet ta pranoni, është ëndër e cili do poet apo poetesh e në veçanti e cili do përkthyesi letrar. Ledja Dushi shkruan në gegnisht, gjithsisht në dialektin gek të gjuhës shqipe. Gegnishtja është njëri nga dy dialekte themelore të gjuhës shqipe, dialekti tjetër është ajtosk. Ndarja gjeografike është lumi Shkumbin, që rrjedh në për Shqiprinë qendrore. Gjuha standarde shqipe është e bazuar në dialektin tosk. Ky përshkrim i varfër i marr nga enciklopedia që nuk na jep thelbin e dramës që është luajtur gjatë diktaturës së Enver Hoxhës, që sipas informatave që posedoj, e ka imponuar dialektin që është folur kryesisht në krahinën e tij, tosk, derisa dialekti verior është anashkaluar plotësisht. Sa jam e njoftuar nga kolegët e mi shqiptar, në interes të kombi shqiptar është evitohen dasit dhe të flitet me të njajtën gjuhë. A thua se ku unifikim gjusor ka edhe anën e ti të erët, është pëtje retorike. Në kartën e vetë mbi gjuhët rajonale dhe të pakicave, Këshilli i Evropës deklaron, gjuhët rajonale ose të pakicave janë pjesë e trashëgimisë kulturore evropiane dhe mbrojtja e promovimi i tyre kontribuojnë në ndërtimin e Evropës të bazuar në demokraci dhe në diversitet. Nëse të gjithë ne i pranojmë vlerat e ruajtjes së diversitetit në të ardhmen, do të shohim se gjuhët do të shuhen, e me to edhe tregimet dhe trashëgimia kulturore jo materiale. Diçka prej thelbit të Evropës do të humbet. Këtë nuk guxojmë ta lejojmë. Me këtë rast të përshëndesim edhe zonjen Lena Ruth Stefanovic, e cila, si të thash, nuk ishte mundësi të ishte me ne. Atëherë fjalën ja lap edhe redaktorit dhe përkthyesit të kësaj përmbledhje me poezi, zotris Nikol Berishaj. Mirëmbrëma. Para se të jap fjalën time, vetëm një vërejtje e vogël që mos të ka përcehet, recenzentja tjetër Lena Ruth Stefanovic është përndryshe shtetas e Malit të Zi, por me komsi hebreje. Për ata edhe ndjeshmëria e saj aq e madhe për çështjen hebreje në Shqipëri dhe për ata epitetet aq të mira ndaj shqiptarëve në përgjithësi. Shkaku se pse ajo sonte nuk është me ne, është se sot është viti i ri i hebrejve, festë të cilin e festojnë të gjithë ata që e mbajnë vetën si hebrej. Atëherë, prej këtu edhe po ja urojmë atyre dhe të gjithë komunitetit hebre vitin e ri të tyre, e ne t'i kthehemi veprës të cilin po e promovojmë. Vepra zam jegullori liçenit në ag, ose në gjuhën malaziase maglovit i glas jezera u svitanju, është vepër e autores e Ledja Dushit. Ideja për përkthimin e një përmbledhje poetike të poetes Ledja Dushi lindi në mënyrë gati krejtësisht spontane. Në një bisedë virtuale ndërmjet saj dhe kolegës së vet, poetes Lena Ruth Stefanovic, pra një bisedë në Messenger, kjo e fundit që kishte lexuar një përzgjedhje timen prej 10 poetëve dhe gjithsesi poeteve shqiptare të butuar disa muaj më parë në revistën malaziase Fokalizator, dhe idenë që unë të beja një përkthim të tillë. Unë nuk isha prezent në atë moment në këtë bisedë, por me kyçën e bisedë dhe unë e pranova. Ideja ishte që këtë përmbledhje ta botonte shoqata e shkrimtarëve dhe përkthyesve të Malit të Zi, shoqata veç sa e krijuar, por ajo ide dështoi, kështu që materiali i plot ju ofruat Sekumit, pra Qendrës për ruajtjen dhe zhvillimin e kulturës së pakicave, e cila e pranoi me gjithë qejf dhe ja para disa ditësh libri Zam jegullori liçenit në ag, maglovit i glas jezera u svitanju, doli nga shtypi. Ideja dhe dëshira ime e përhershme si përkthyes, që nga gjuha e originalit, cila do qoftë ajo, në këtë rast është shqipja, të përgjedhë më të mirën e mundshme, në mënyrë që të kenë përfitim maksimal të dy kulturat, ajo e originalit, si edhe ajo e përkthimit,
në rastin e ledjes plotësohej në tërsi. Vendosëm që libri të botohet si liber bilingual, para se gjithash për faktin e pa më hurshëm se ndonë se jetojmë në një vend të vogël kur shqiptarët janë edhe pjesë e pandashme e krijimtarisë artistike në Maltëzi, niveli njohjes e ndërsjellë të shtetit i ulët, në veçanti i letërsisë shqipe nga ana malazeze. Ne shqiptarët në Maltëzi, si bilingual që jemi, kemi privilegjin të njohim shumë më mirë anën tjetër, kjo edhe falë mësimit të obligueshëm të gjuhës zyrtare në këtë shtet. Për fat të keq, mësimi gjuhës shqipe në paralele me mësim në malazezishte, që ishte deri para disa vjetësh, u largua nga plan programi mësimor edhe për paralele malaziese në trevat shqiptare. Ledja Dushin si poete e kemi pasur mundësin të njohim në organizimet tona letrare që nga viti larg 1999, nga jave e kulturës e organizuar nga Shoqata i Lirikumi, por ajo ishte edhe pjesë e takimit poetik shihemi te Kroni Trabojinit vitin e kaluar, e ishte dhe antare juris profesionale për konkursin letrar të se vjetën kushtuar Xhubletës. Ledja nuk është skribomane, nuk vun nga numri madhi për mbledhjeve të botuar e deri tani, por si një filigran i vërtet e lmon vargun deri në skajshmëri për t'i dhenë më të mirën lexuesit. Për mbledhjet e ledjas nuk mund t'i shohim si të vequara autonome njëra nga tjetra, por si vazhdimësi, si zhvillime poetike së saj, duke krijuar një harmoni të përhershme në mes të gjuhës dhe shprehjes së saj poetike. Poetike së saj ja përshkon trupin, ndjenja dhe gjithsesi racion për të mbledhur nga aty nektarin të cilin aq mjeshtrisht e thur në vargje. Kritika letrare e krahason me poezinë e Ledjas me penat më të shquara poetike si Ezra Pound, të cilat ato poetika pra ajo i thith si nektar, por që nuk bëhet pjesë ndikimit në poezinë e saj. Këtë krahasim e ndëgjume edhe parë, e do të keni mundësi të lexoni më në detaj në recensionin tjetër të poetes hebreje të përfshirë në këtë liber dr. Lena Ruth Stepanovic. Ledja si poetesh në paracitet me gegnishten e saj se mjetin më sublim të shprejhjesh, e jo si kokëforësia apo rebelim, që edhe do të ishte i arsyshëm. Si shembul i mirë i përdorimit të gegnishtes, ledja kishte vetëm Martin Samajn, që deri në vdekje i mbeti besnik asaj, duke e pasuruar dhe duke e standardizuar atë. Edhe pse poetike të Samajt është për të vlerësuar lartë, ledja nuk e kupion atë, por me poezinë e saj i bëhet krah i djathtë. Poezia e Ledja Dushit është poezi që lind në procesin krijues të vetmisë së meditimit, në thellësinë më të madhe të unit të saj, aty ku kufijt nuk ekzistojnë, aty ku botët ndërthurën, ku koha i lëshon vendin ndjenjes. Prej aty Ledja thith nektarin të cilin me mjeshtri e thurë dhe në sjellë të përpunuar deri në të pamundshme në mundshme të vargut saj. Në mes të zanafilës dhe qiellit, në atë hapësirën unike, si që quajnë njëhtarët e meditimit transcendental, aty ku është e ruajtur krejt memoria shekullore të gjitha breznive paraardhëse, ajo shton një përvojë sublime të vetën që thret nga një herë dhe pisket. Ndoshta mështë shformua zemra e unë se dikte. Fundit citatit. Sepse ndjen vetën të relaksuar ndërmjet saj si krijesë dhe krijimit poetik dhe të krijuesit të gjithësisë. Ajo asaj i shtihet vdekja dhe syçil, e ajo me të paraqitet pragmatike, sikur vetëm i duhet të përgatitet. Citat. E ndoshta tashmë duhet me shtrëngua pse zemrës si shtinë ja kam prish. Por nuk ndihet e vetmuar aty sepse ndoj shpirt kam u ulë ndër proje.
Dikotomia poetike, ledja dushit, rri pezull paralelisht mes të dy botave, të asaj të amshueshmes, pra asaj unike, që përmbledh përvojën e milenjumeve në vete dhe botës reale, por lexuesi gati që nuk mund të zbuloj se ku e ndjen veten më mirë. Vdekjen fizike si kapërcim ndërmjet tyre e sheh si pjesë përbërëse të veten. Andaj, nuk çudit fakti se temën e vdekjes të cilën e prek shpesh, e merë si një gjë që gjithmonë shoqëron jetën, e që është pjesë e saj e zakonshme. Ajo nuk i friksohet vdekjes, e përjeton atë se pjesë të natyrshme të vetës, nga se vetëm, citat, dashnia e danë të tonën veç me vdekjen, shprehet ajo në një vend. Njohësit e mirë të fenomenologjisë së vdekjes tonë se me i frikshëm se vdekja është vetëm paraftyrimi i vdekjes, por jo edhe përledjen, e cila me vargun e vetë si kur e sfidon atë. Citat, unë fëmijë luaj mbi vorrin tim. Ajo, si pas me e, pajtohet plotësisht me thënjën se pavdekshmëria e vetme që ekziston është pavdekshmëria e vdekjes. Derisa të ekzistojmë ne, është edhe vdekja me ne. Andaj edhe vargu i saj, citat, flej shpirt, unë beta quar edhe për vdekjen, sepse, citati tjetër, me jetu o smundëm e me vdek zdu. Ndoshtë edhe disa fjalë për procesin e përkthimit të poezis e në veçanti poezis e ledjas. Realisht, aja është proces të jeti vështirë, me sfidat të shumta, prej të cilave me madhja është ajo se a do të përcjell përkthyesi mesazhin e barkut poetik të destinuar lexuesit, që i njesit të vetat drithrimet e shprehura në gjuhën e ti amtare të një lexues e një kultur tjetër. Njohësit e të dy gjuhëve do të kenë mundësi të vlerësojnë dhe të krahasojnë atë, nga se poezit në liber janë të vendosura njëra pran tjetrës, gjë që për mua si përkthyes është edhe një sfidë e posaçme që vendos përkthimin në lupën kritike të lexuesit të tillë, pra bilingvist. Sidoqoftë, ledja është edhe përkthyese, madje edhe përkthyese emrave të mëdhenj të letërsisë botërore si Umberto Eco, D'Annunzio, Cesare Pavese, Alda Merini, Carlos Ruiz Zafón, Jean Austin, Hilary Mantel e të tjerë. Me gjithë mendimin e kritikës së sotme letrare, se poezia nuk ka nevojë të ketë mision, me të cilin mund të pajtohemi ajo, jam i bindur se përmbledhja poetike e ledja dushit që po e promovojmë sonte, do të kryej misionin e vetë, në mos tjetër, misionin që ja përcakton përkthyesi vetes në krijimin e urave, sa do të vogla, në kapërcimin e hendekut aq të madh të mosnjohjes ndërmjet dy popujve, atij shqiptar dhe malazijas, të cilët historia dhe fati i ka vendosur njërin pran tjetrit. Faleminderit. Faleminderit zoti Berishaj. Tani zonja Dushi, fjala për ju. Ju falenderoj shumë që jeni këtu. Falenderoj mas pari përkthysin e kësaj përmbledhje poetike, zoti Nikol Berishaj, jo vetëm për faktin që është përkthyesi i kësaj përmbledhje, por është edhe personi i cili në një farë mënyrë ka bë të gjitha lidhjet e tjera, nis nga vullneti edhe dëshira edhe pasioni i tij, çka nën kupton të gjithë rrugën deri te ky moment. Pra, raportin me botusin, me kam bështet me një herë recensenten e tjere tjere, pa e të prua spak, e falenëroj mas parit, falenëroj sigurisht Zotin Lupoder për mështetjen, kisha dosh me falenëru shumë për fjallën dhe po e falenëroj, po nuk jam shumë e kjartë se që ka thonë, këtë di se, me që të e falenëroj shumë. Si studiuse,
si studiuse e antropologjisë, na kemi një term i cili është gjithmonë baza e studimit, është një moment që quhet liminalitet apo liminale, çka është edhe pra kufini mes një gjendje tjetër. Praktikisht të ndollunit pra një kufini dhe kalimi i këtij kufini në sens gjeografik edhe politik nuk e di ma në këtë rast, është kalimi nga një gjendje tjetër apo është kthimi apo përpjekja për me ba me shnëru në një tan frymën historike, shpirtin që e përbashkon gjithë këtë hapësin. Praktikisht, në një kanvështrim, çështja e gjuhëve për mu është si ajo e religjioneve, që do të thotë, pavarësisht se lutjet apo rritet në religjionet të ndryshme, janë të ndryshme, dhe gjut janë të ndryshme, të dyja këto paralelisht si gjut, ashtu edhe religjionet i drejtohen diçka e më të madhe dhe më sublime, në njënin rast Zotit, në tjetrin rast frymës, e fryma nuk njef as një lloj kufinit. E kështu edhe shkruesi i poezisë, poeti, krijuesi, nimohet prej fjalës për me amrit kësaj fryme, pa marrë konsiderat as një lloj kufinit, kisha me thënë. Faleminderit, zonja Dushi. Faleminderit ju. Atëherë, zonja dhe zotrin, ju faleminderit të gjithve për kohën dhe për pjesëmarrjen tuaj. Më duhet ju them se nëse ka të interesuar ta merrni librin, vetë autorja do e nënshkruaj, do e firmos, pra lutemi nëse keni dëshirë, pastaj mund ta merrni këtu. Faleminderit dhe natën e mirë. Atëherë, zonja zotrin, në natën e tretë të panajirit, i orasisht, janë dy shkrimtar nga Shkodra, dy shkrimtar që shkruajnë në dialektin geg. Ma parë ishte Ledja Dushi, me përmbledhjen poetike, të përkthyer në gjuhën malazeze, kurse tani, bashkarisht, të bisedojmë me Gjergj Josef Kolën, profesorin, poetin, eseistin, një artist i mirëfillt, një njeri i cili letërsisë shqiptare vërtet po i ban nder, sepse Gjergj Josef Kola kryesisht boton dhe publikon në gjuhët e huaja, është mjaft i përkthyer. Mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta tanëve, vllazën e motra këtu në Tuz të Malit Zi. Po baj një urë kalimit, një lidhje. Për para, pak minutash, u tha nga Nikola, nga Ledja, u folë për bilingualitetin, për dy gjuhësin, për gjuhën malazeze dhe gjuhën shqipe. Unë po flasë për tre gjusi, po flasëta për gjermanishtën, me që da kam studiu për gjermanishtën dhe kam arru mësimin. Unë nuk e di malazeshën, po di një gjutë në gjashme malazeshën. Dikur në fëminin të eme, këna një hit parejnë, ka ke një kang, pevam danju, pevam noqu, pevam sele, shto gotë hoqu. Unë kënoj ditën, unë kënoj natën, unë kënoj me zemër, këtë me shpirt. Në gjermanishtë do t'ishte, ich singe am Tag und ich singe in der Nacht und ich singe mit ganzem Herzen. Edhe ne na mbledh sonte këtu me fol me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin, si një sofër të madhe poetike.
me kënë shkodrën, tona i bënë. Këta e vërteton edhe Gjergj Josef Kola. Shkurtimisht, më lejoni që them pak nga biografia e Gjergj Josef Koles. A ju lindë në Shkodër, ku mbaroj arsimin e detyruam, thot, dhe të mesëm. Në vitet edhe ta lujti disa role për fëmijë në teatrin e qytetit Migjeni. Në kohën e demokracisë në vitet 92-93 është kryeredaktori revistes Familia dhe redaktori gazetes Shkodra. Në vitin 1994 fiton një burë studimi në Universitetin e Gracit, ku përfundon studimet në vitin 1999 për gjermanisht dhe pedagogji. Ai aktualisht jeton e punon si profesor në shkollë të mesme me familje atje në Vienën e Bukur të Austrisë. Boton, pra shkruan poezi, e gjithashtu ka botuar 15 romane të botimet Volaj dhe në Amazon. Po lexoj vetëm disa nga romanet me sukseshme të zotit Kola. Romani Una grande storia d'amore e amicizia ishte bestseller në Amazonin për gjuhën italiane. Romani Marie Tucci fitoi çmimin Azherz Fishta në Shqipëri. Romani Krishtlindje në Golgota fiton çmimin Azem Shkreli në diaspor, kurse romani Treni në fillim të botës fiton çmimin e karierës Ad Sevplumi. Boton e vend në skenë rrëth 70 drama. Me të sukseshmet janë Mrekullia e fshehtë e Nën Terezës në gjermanisht, ku prezentohet në New York të Shtetet Bashkuara të Amerikës nga shtëpia botuese Marku. Der Dichter Martin Camaj, nuk e di e kam shqiptuar mirë, drama u vu në skenë në Munich të Gjermanisë në praninë e bashkëshortes vejushes së Martin Camaj. Drama Requiem për Musinën, fituese e projekteve dramatike në Ministrinë e Kulturës së Macedonisë së Veriut, vetë në skenë në Shkup dhe prezentohet edhe në festivalin e teatrove europiane, ku nderohet me diplomë. Fillimisht kam informacione se ju kryesisht botoni në Amazon. Përse Gjergj Josef Kola zgjodhi Amazonin që të publikoj dhe ju e keni vendres apo keni ardhë këtu dhe jeni takuar me malësorët e mbi Shkodrës, se ju kanë kërkuar dramën e Dexhon Lulit të shtypur. Pse zgjodhi pikërisht Amazonin? Jo, dhe politika e librit është në gjithë botë një politikë shumë e vështirë. Duhet të pasë jashtëzakonisht fat që të krijosh lidhje me një shtëpi botuese serioze edhe shtëpia botuese të mbështesë librat tuaj. Fatkeqësisht botuesit shqiptar, shumica aty në ti duhet të paguash veç që të botosh një libër. Edhe kjo nuk është as pak e drejtë. Në Austri dhe në Perëndim është ndryshe, nëse ti ban kontratën për një roman ose për një dramë që më ka taku mu, e ti si autor para paguash së parit, jo ma, si që nëllë në Shqipëni, të paguash ti botuesit. Pra nëj, kjo më ka shty mu me ba hapin tjetër, me botu në Amazon, në shpin botuese virtuale matë fuqishme në botë, aty është shumë e thjeshtë mund botojnë kushdo, ti boton librin tanë, më ke mundësi me blej për këti librin tanë, vetëm kostën e botimit, nuk kërkojnë asgjë tjetër, dhe këtë librin ke mundësi me i shpërnda vetë. Natyrisht ka edhe zanet e tjera që thonë se Amazoni nuk është një koncern i cili shfrytëzon njerëzit e tjerë e tjerë, por për hapat e parë të një njeriut, për shtrimin e librit në marë botën, kjo është për mu shumë ekonomike, është edhe shumë popullore dhe shumë simpatike. Atëherë, gjatë leximit të disa nga krimtarit tuaja, unë kam vretur se Shkodra, Veriu dhe Adheu është një trekendësh i krimtarisë suaj letrare, ku pikrisht Adhe Dashuria kalon nga Shkodra. Pse? Po, jo, vetëm se unë kam lindë Shkodra, dhe më thonë, jo. Na në Shkodër për shkak, çdo shkodrani ka rajt edhe në malësi, na për malësorët kena thonë gjithmonë janë malësorët tonë, domethënë as kena thonë kur malësorët e tyne ose të atyne, ja. Edhe na si malësorë na e dim, kur shkon njeriu në një lugin, kur gjen një burim, thotë, "A këtu po baj
tu po qëndroj, tu po ndërtoj shpinë, tu po ndërtoj familje, tu po baj cool në teme, ja? Pra edhe Shkodra është burimi i kulturës edhe i gjuhës shqipe. Arbënorët, se në shqiptarët, vim tanë prej arbënorëve, ja? Emri shqiptarë këna marrë të zhvonë, pra e një 150 vjeç, ja? Pra arbënorët pasarësit tonë, në shekullin e 14-15, mendonin që këtë gjuhën që flasin mulle me e shkru. Edhe arritin me shkru, ne kena fatin e malljen e një nga gjuhët e pakta në botë, të cilat edhe shkrimin e parë kena formulën e pagëzimit, të Paul Angelit, të krahut djathtë të Gjergj Kastriotit Skanderbeg, dhe që atëherë dhe e mësot në kena fatin e mall, që kena një gjuhë të shkrume, ja? Edhe kur u ba Kongresi i Berlinit në shekullin e 19, që u vendos ndamja e pranërisë Osmane, ku Shqipëria do të ndaje gjitha pjesët, një nga argumentat më të jashtëzakonshëm e më të fuqishëm që u rrit Shqipënia ishte pikërisht se na kishim gjuhën e shkrume. Sikur të mos kishim dokumenta të gjuhës shkrume, sikur mos e kishim ato 4-5 libra të 5 bëve të mëdha, Buzukut, Bardhit, nështë Shqipënia do t'ishe zhduk komplet, nuk t'ishe pas një rast të tillë. Prandaj na duhet poezia. Prandaj një kom pa poezi nuk ka të ardhme. Unë e di në një stadium, një futbolist shitet sot 20 milion euro, nërsa një poet duhet me luftu që me nxerë libret e ti. Por ardhme një komit nuk varet vetëm të topi rumullak të futbolit, ardhme një komit varet pikrisht të poezia, si që ka kalëzu edhe vetë historia e popojve, historia njërzimit. Atëherë, sa i takon gjuhës së përdorur, edhe gjuha greke është gjuhë letrare, përderisa kem një histori të shkrimit saj, edhe është gjuhë letrare sepse e flet një masë madhe e popullit, e ma shumë e jeton, e ndijen, gjatë bisedë sot me bisedu me për fjallën nan, që ndoshta është ndër fjallët më të ndijshme, por kjo të shkrumit në gegenisht, është edhe një farë rezistencët, edhe një farë mesajit që duhet marë parasysh, edhe duhet në tryshuar kjo. Shiko, gjuha shqipe, pa gegenishtja, është vetë letrarën vedi. Gegnishtja është shkru 5 shekuj më rralë. Gegnishtja është e vetëmja që është shkru në trojet tona. Edhe të snishtë është gjuhë mrekullushme, edhe të snishtë letrarë është shumë e bukur, është një loj, janë motër e vladë, më thonë. Por të snishtja është shkru vetëm nga arbreshët në Itali, sepse dhe ikën atje kur ardhen Osmanët. Nëse në jug nuk është shkru asë njëherë, dhe në shekuj 19, nuk është shkru të snishtja. Pa tjetër që ajo ka drejtën zhvillohet si gegnishtja. Në shtetin e parë shqiptar, në mbretin Zog, u vendos që gjuha zyrtare të ishte gjuha Elbasanit. Ajo e mori një rrjedh natyrshme si lumi Vjosa me ecur para. Pikërisht me ardhmën e diktaturës komuniste kjo u ndërprej. Dhe u vendos si gjuhë letrare, u vendos një dialekt i lagjes së Sokakut të marrëve ku ka jetuar dhe diktatori Hoxha. Dhe kjo nuk është e drejtë, kjo është shumë e pa drejtë, sepse vetë ne na dëmton si popull. Unë po jap një shembull të vetëm, që jam vetë linguist e kam marrë për gjermanisht. Kur ishte në Universitetin e Gracit, më thrasi një shoqata profesorave miq albanofil, albanolog, edhe më thrasin aty, edhe më thonë, eja, ti e nga Shqipënia, nga Shkodra, na kena një profesor Otun, i cili ka mësu gjuhën shqipe, edhe ka dëshirë me folë me ty, flishim gjermanisht ato në ty. Edhe i thamë, si e një oto, edhe fillon otoja të më folë shqipë me mu. Edhe otoja thotë, unë quhem oto, unë e kam e mesuar shumë e mire gjuhën shqipe, unë të them ty diçka se është shumë e mire. Në momentin e parë, unë e majta vetin, por ma dhe fillon të qesh, edhe të kuptu në se diçka nuk shkon kështu. Edhe më thonë mu, që nuk e mërvesh të otoja? I thamon, unë se marrë veshte oto, ja, atë që ju se kini marrë vesh në fillim të unë, kur fliqe gjermanisht, ich bin hier gekommen zu bleiben. Kështu nuk e flitet gjermanishtin. Ju e dini se në Universitetin e Austrisë, në Graz, pra, aty bëhet një vjetë, shkohet në laborator, ven kufjet,
edhe njihet se si flitet gjuha. Gjuha nuk është thjesht me mësu fjalët. Gjuha është muzikë në vedi, gjuha poezi në vedi. Me fol një gjuhë duhet, unë tesh jam 30 vjet në Austri, edhe nga një herë më shtën nga një fjalë, nga një shprehje aty në klasë, dhe del ajo se. Pra, pikrisht, Toskënishtja ka një melodi të mrekullueshme për Toskën, për ashtja ritmete. Gegnishtja ka një melodi të mrekullueshme për gegët. Mu më lem me të vërtet, më ndhem zemër, kur i ni nga i herë disa shpresa, folësa, në televizion, kur përpichin me folë toskënisht me theksin gegë, ose me folë gegnisht me theksin toskë. Ta janë gjonat kundër natyres, të cilat fonetika nuk i lejon, të cilat janë të papranueshme. Na folme dhe parsët bashk, ka shkrimtar, romancier, modern të kohës, ose edhe kosovar, edhe shqiptar, të cilët trajtojnë temat të ndryshme, por ti nuk ketë drejt me vendos gjyshin tem, për shembull malcor, në roman me folë në gjuhë letrare. Nuk ka asë një kuptim, është absurde. Ti, si romancier, ti mund të trekosh historinë vetë, në vetën e parë, në gjuhë letrare, shumë mirë, por ama personajet jo, personajet du të flasë në gjuhën e tyne. Ashtë krejt absurde që një gjyshi jem arrit male me folë të shti, me folë si fshlasin toskët, sepse në gjeman thonë, unë cila handi hyna, në qeshën dhe pullët, më dhe, së nuk lehot. Gjergj, ju vërtet jeni me fat që keni bërë studimet në Gratës të Austrisë, ndër qytetet më të mrekullueshme që njihet për kulturën në mbarë Evropën, por shpresoj se pyetja ime të kuptohet drejt me fat që studiuat atje, mirë po, ndoshta i pa fat që kontributin për cilë të pregatitet nuk u këthyet të jepnit në vend lindje. Apo vazhdojnë këtë trend? Po vazhdojnë këtë trend, naturisht, por unë jam poet, unë jam prej natyrës, jam utopist, unë nuk bi kur në dystopi, ja? Na po fliqim edhe me ledjan parë për situacionin e artit në Shkodër, që na dhem zemë me të vërtetë, si po ecim punt, vazhdojnë klientela, vazhdojnë të bëjnë një politikë shumë e mrapsht, nga njëna anë, dystopia e romancierit të onë thotë, që mas 20 vjeqë, unë doshtë asë të tjemë, të tjë shprep këtu, të fillu prej Gracit, që theti, edhe deri në Bosfor, noshta, në fshatnat e Balkanis do të ketë asin njeri, gjithë do të ikin. Do të ketë njerës që jetojnë vetën e për qytete edhe ato të lidhën me klientelin e ty në politike. Pra, për momentin, ashtu ba një politikë, unë nuk jam i fantazive, unë nuk jam i teorive konspirative, por me që shihet në Balkanë, si të mos po zbrazën komplet fshatnat edhe jeta, po përqëtohet dhe më qytete për një klientel caktume. Ja. Në regull, në fakt, tani do të flasim për dramën tuaj, Dexhon Lulit, ku si personaj kemi Dexhon Lulin, Deli Metën, Nik Gjeloshullin, Don Marin Sirdarin, Trinken e Malsis, Elizabetën prani Malsore, Milicin Bashi Buzuk, Pashajnë Turk dhe oficerin Turk. Për Dexhon Lulin ma shkruar mjaft, qoft ese, qoft shkrime historike, qka ka të veçant kjo drama juaj? Na folëm edhe sot bashkë, nësa po flitë që mas dite, erdhe një lajmë i mirë që nësë përjep, emën diku shka dëshirë me vuhën në skejnë, aty të thamë shumë gjanat jashtë zakonshme, ja? Më leo krejtë shkurt, në fillim të shekullit 20, në shtypin Gjerman, dhe kur flasë për shtypin Gjerman, nuk kena vëdhëm parasysh vetëm shtypin e Berlinit, por kena parasysh edhe shtypin e dumët komëve që jetoshin në Austro-Hungarin, pra dhe shtypin Kroatë e Sloven, që ishin pjesë e parëndërisë Habsburge, ishte shtru pytja për dy persone, ja? Njën ishte një Zvicerian, i cili kishte thanë që unë kam mundësi, kam kryu i teori me të antë cilës mund të shkojmë në galaktikët të tjera që janë miliona vite lërgë, me antë disa në cajtë vërma.
me disa krymat kos, ja. Tjetri ishte një malcor në malet e Shqipnis që kishte thonë që unë do të qoj flamurin e kastriotit që ka para 5 shekush ka ekzistu, por ashtë duke nuk një e fkërkush, ja. Edhe këtu në shtypin Europian ishte dy temat kryesore. Ku do me dalën? Historia e kalzoj se Dexhjo Lulja e flamurit që dikur në tana kancelarit e Europës e morën me nënqeshje, sepse një flamur që ka 5 shekull që nuk ngrihet, si do të vetë pa prit mas se do të bëhet pavarësia këtij vendit. Ky flamur u ngrit. Një vit mas të flamurit Ismail Qemali e ngriti mande për gjithë Shqipërinë, edhe për Toskërinë, për Jugun. Pra, këto njerëzit vizionar janë gjithmonë frymëzuese të jashtëzakonshëm. Imaginot është të qohë më në të thamë, unë kam gjithë një të ilirve edhe këtë du me votë, më qesh gjithë bota, ja. Mirë po, aje e kishte vizionin për asyvë edhe arriti me medal edhe me i thanë botë se unë jam historia, sepse përdesa historia i dhe drejt flamurit, përdesa rubrikën e Shqipërisë kë flamur është flamur i kombit, dhjetë se kërë diska jashtëzakonshme. Për mua është gjithmonë emocion, më arë këtu në vendin ku Dexhjo Luli e Deli Meta e të gjithë bashkëpunun dhe e ngritën flamurin. Drama jeme nuk është drama e realizmit socialist, as e realizmit patriotik. Unë kam pa shumë drama, disa drama që janë vu, edhe për Dexhjo Luli në film më tepër, po kjo është një realizm përshkrues, ja. Unë jam ullë këtu si spektator, jam një muzeum edhe kalojnë figurat. Këto janë ato që kam pa ndetësh. Në dramën teme, është diçka pak të shpresojnë, kush e ka lexuar ato, miqtë e mi, dramaturg, është një realizm krejt tjetër, është një realizm emocional, i prekshëm. Ti e shef këtu edhe je vetë personazh këtu në dramë, ja. Drama është nërtu si mas elementeve historik, por ajo është ka edhe një farë fiction mërën. Nëse ne shojmë një dramë të, ose një film të realizmit socialist, dihet një anë janë gjermanët, një anë janë partizantë. Partizantë gjujnë, gjermanët vdesin dhe marrin filmin e rrënë shplak. Nërsa në këtë dramë gjujnë nga dy anë, edhe pushtusit Osman gjujnë, por edhe kryenicit shqiptar gjujnë, ja. Ka plagosur nga dy anë, ka siç është edhe jeta e vërtetë. Në fund fiton si në rastin ton Dexhjo Luli, sepse historia na thotë se ai ka fituar më të vërtetë dhe ka ngrit flamurin, sepse sot 3 milion shqiptar mërënda rubrikë Shqipënisë e nëroj këtë flamur. Këtë flamur që u papërrit mësë këtu. Mund të bëjmë një krasim me Betlemi. Dhe Betlemi është një qytet kreti i vogël në Izrael. Aty lini Mesia i botës dhe tanë qeshën, kush është kë njëri që lini këtu, nësa sot Mesia është kishat e tia në gjithë botën, ja. Pra, kjo është e bukra jetës, nga e vogla të rritet e male, këto në vizionerët e jashtëzakonshëm të njeriu. Të këto në mënohëm i dhanë në dramat e mija. Drama cilin e kam lexuar është endarë në tri pjesë. Pjesa e parë është para prekaditja për luftë, pjesa e dytë është qëllimisht e përdoru ku personazhet janë milici i Bashi Buzuk, pasha i turk, oficeri turk, ku përdoru një shprejhje në mish për top, cilën kam dëshirë që ta elaboroni pak, dhe në fund është pjesa përmbyllëse e dramës, vdekja e Dexhjo Lulit e paraqitur në një formë të jashtëzakonshme, e cila më ka pëlqyer shumë, jo një realitet në një fushë betejë, ku ose si që ka qenë në rastin historik, një tradhti, një vrasje në pabesi e kështu më radhë, dhe tre personajt që t'ju i keni vendos Dexhjo Lulin, Don Marian Sirdarin dhe Deli Metën, cili është mesazhi i këtyne tre personajtve. Mesazhi është shumë i qartë, shumë i thjeshtë. Në aktin e parë takohen përfaqësuesi i arqipezëvisht të Shkodrës, e dimë atë kohë se arqipezëvisht të Shkodrës nuk ishte vetëm i Shkodrës, por si ishte edhe i Malit Zi për katolikt, po ishte edhe për gjithë Shqipërinë, ja. Arqipezëvisht të Shkodrës ka pas gjithmonë një lidhje me malcorët tonë, ja, si malcorët në pjesën për Amatan Kufinit edhe pjesën Këndej. Edhe kjo është një realitet historik. Në dokumentet që ruhen në arkivat e Vjenës, del kjo korespondencë që është ba.
Pra, nëse flasim për ngritjen e flamurit, duhet patjetër të nxjerrim në skenë, të lëmë me fol personazhet që kanë jetuar aty. Është vërtet se Deli Meta nuk ka qenë në atë momentin e luftës që është ngritur flamuri, por ai ka qenë është bajraktari i kohës, ja, nuk patjetër që ka pasur edhe bekimin e bajraktarit gjithë kjo. Prandaj për mua është një personazh i cili në skenë e thot fjalën e vet. Kur ndodh diçka e jashtëzakonshme, duhet thirr të gjithë personat të cilët e kanë jetuar atë. Nëse në aktin e dytë, që është akti i pashallarit turk i cili i sulmon shqiptarët që kanë ngritur flamurin, po lufton me ta, këtu kam vendosur një simbol surrealist, kam vendosur një top dhe figura njerëzish coptume futin aty më rand, janë shqiptarët, të cilët janë mishi për top që vdesin. Pse mishi për top? Mos harrojmë në vitin 1913-14 kur u bë lufta e famshme Çanakkales në Turqinë, në Bosfor, vetëm nga Shqipëria shkuan 50.000 vet në një kohë kur shqiptarët, sidomos në Kosovë, po luftoshin kundra agresorit serb që i kishte sulmuar. Edhe kjo ishte e papranueshme, 50.000 vet me dhënë jetën për dikë tjetër në vend që mendej me mbrojt trojet e tyre. Historia shqiptare ende nuk ka guxon me prek me dorë siç duhet kët. Unë kam marr guximin me paketuar një vepër artit. Njerëzit ta thonë vetë mendimin e tyre. Unë nuk jam politikan, unë kam kënd dikur me Partinë Demokratike, vëndim kanë zhgënjur edhe ata, me selebrisht me shok, të jam pa parti. Edhe mi po arti ka aftësin me dhanë të vërtetën. Spektatori e shef edhe aje vendos vetë. Te romane tuja do doja pak na flisnit për tematikat e tyre. Në përgjithësi edhe në veçanti kohën e komunizmit. Po, është qëllimi juaj që këto tematikat i paraqitni edhe të tjertë? Po, pikërisht. Unë kam pa në Austri gjatë gjithë në viteve që japë mësim, aty jepë një rëndësi jashtë zëkonisht e male fërgak në hajtës beveldikung, bala faqimit të kalumen. Po thuj që gjdojrë mësim, po thuj qdo klas gjimnazit austriak e ka për të tyrë njëherë në vjetë me shku në Mauthausen, me pa krimit e luftë të Gjermanëve. Ja? Nërsa kam pa se 30 vjetë Shqipëri, asë gja nuk bëhet, ka pa së krimit përbindshme. Tu për shembull ky roman Krishtlindjen Golgota. Ktu është në Tepelen. Kanë vdekë me mira fëmijë. Kanë vdekë për uriet, se s'kan pasur më hangër, ja. Janë kënë internum, kanë kënë prej malësisë, kanë kënë prej shkodrit, kanë kënë prej mirëditit. Mirë, po këto duhet me ballafaçuti kush rinin shkollat, më thonë që hey, kjo është tunull. Un kam pas domethënë fatin e mirë se është vlerësuar me çmim, edhe kush e ka lexuar. Juria, që nuk e njof jurinë s'pak, e ka vlerësu, edhe kja është për mu një kënaqësi shumë e madhe. Unë nuk jam bëj pasën me këtë, po në shpirt jam jashtëzakonisht e i pasën, pra në këtë mënyrë kam arrit, atë që kam mësu në Austri, ballafaqimin me të kalumen, kam arrit me dhënë edhe në romanet e mia. Ja? Kja është një në anë, kështu është edhe Maria Tucci, është një heroin mirëditore, e cila vranë në tortura në Shkodër, komunistat, sepse nuk u dorzu, nuk pranoj me ikë prej rrugës që i kishtë kushtu jetin, edhe kjo mori qmimin atë gjërsh fishta, unë jam jashtëzakonisht i lumtur, nërsa ky romani tjetër është një tem komplet austriake, ja? Në shkohat austriake, ka e shkurt se nuk përdu me ju marë kohën, në shkohat austriake, po thuj se në gjithë shkollë të mesme, ka, përshon, nëse janë 4 klasa, njëna klasa është integracions klasë, është klasë integrimit, aty ka fëmi autista në klasë, edhe në këto klasa bën mësimi me 2-3 mësuse, ja? Edhe ky është një fëmi autist, të cilit unë i kam kushtu një roman, tema autizmit është shumë e përhapur sot në Europë, nuk tjetë arsyja se nga vjen ky autizmi, thuj se rrëth 20% të fëmive në Europë me ndohë që janë me probleme autike, i thonë Shqipëni, autizmit. Edhe unë kam lanë një autist në raport me nanën, është nanë e djalë jetojnë bashkë, sepse mjerisht shumë burra kur nodhen, tisa burra e shumë, kur nodhen para problemet tila, ikin i lanë gratë pak të në vjenë, i lanë vetu me rritë fëmin, edhe kam ka prejkë musë autor, kam lanë, kam këshu këtë roman, romani mori vjetë vendin e parë në Lezhë me jurore flutra
aqë një romanciere, cine përshëndes dhe më ka gëzu jashtëzakonisht shumë. Në rregull, pastaj mendoj se për të folur për krimtarin tuaj do të kishim, do na duhej kohë më e gjatë, mirë po ashtu siç e kemi konceptuar të kalojmë në për të flasim edhe për dramën Dexhon Luli, dhe për në fund do të jepet në transmetim dokumentari lidhur me Musin e Kokalarin, dramatik, normal. Duhet disa fjalë nga ju për këtë film, e gjithashtu, duhet të dim a ju frymëzon gjendja aktuale në Shqipëri akoma për këto tematika. Po, si që thash, unë ja kam ba mision vedit të një, t'jem një urë mes Austrisë, mes Perëndimit dhe Shqipënisë. Tema e ballafaqimit, jo vetëm të kaluarën, por edhe me problemet e sotme, ka me kanë gjithmonë një temë aktuale në tana veprat e mia. Fol me parë për dramën, unë thash se dramat e mia janë të shkruar ndryshe, jo si realizmi socialist, janë të shkruar me një këndvështrim tjetër, modern. Do ta shohim edhe në dramën Tesh Musineku Kalarin, 5 minuta zgjat ajo filmi. Në dramë, shkurtimisht, Musineku Kalari është smur, dihet se ajo ka vdek në mirë ditë, por ka vdek në masi spitali e nëzori nga spitali, se ishte shumë smur, me kancer, nuk mund të mjëntonte. Unë e kam marrë këtë personaj në të momentin, spital, edhe e kam lanë jetën e saj, me kalu rivë, jetën e saj, me kalu komplet para syve të saj. Tri skena nga jetën e saj janë bërë film. Kuptohet të pame nga këndvështrimi im, nga një këndvështrim modern, jo nga realizmi socialist. Nëse unë kësa ja kam arrit, apo jo, do të shohim tani. Unë si që thashtë edhe në fillim, vjetë, kjo drama ishte eftume edhe në festivalin Europian në Vienë, dhe kjo festival u banën patronajin e presidentit Austrisë, dhe drama u vlerësu edhe me diplomë, e unë jam jashtëzakonisht i lumtur, që sot përndaj me ju këtë dramë, uroj nga zemra që t'ju pëlqejnë, ju falenderoj edhe për zemërsisht gjithve që më keni ftu, miq, shok, vlezën, motra, uroj shifna për sëri në takimet tjera, për poezinë, se poezia është e armja, poezia flamur i komit tonë. Atëherë, Gjergj Josef Kolla, falenderoj që ishe me një sonde, uroj që ardhja jote e dytën malësin e Dexhon Lulit, t'ju frymëzoj dhe t'vini prap e t'shkruani dhe për figura tjera të malësisë mbi Shkodrës e Shqiptarisë. Të ndruar pranishëm, tani na mbetet vetëm të përcjellim Gjergj Josef Kolla me një dur trokiti dhe të ndjekim filmin dramatik pjesën e tretë të filmit. Faleminderit. Po lëviz. Që paciente? Që kene? Nuk janë shoqe, janë zënjush. Oh, fali, zënjush paciente, që ka mund e mjëri? Ma, edhe ju jeni nga Rëshenia, ja? Oh, si e mojë Rëshenia. Kam një jetë atje që kam kaluar, vetëm atje leo të prasësh me paska jurë. E vërtet, unë jam drejtuesi i bibliotekës e spitalit e Tiranës. Edhe mund e mjë gjetë edhe libra që nuk ju shkon as mendja. Doja të largoja sa do pak mallin e ditëve studentore në Romë. E thashti lexoj poetët e saj. Ha, ha, duket se e kuptova. Nostalgji nga koha e rinisë dhe studimit. Una piccolo grande amore. Ishte një dashuri e parë. Nisi dhe mbaroi platonike. Quhej Mario. E morën ushtarët. Nuk e pashmë. Ka çka në kjo histori? Poetët italian janë të ndaluar, pothuajse të gjithë. Por më pas se një libër e kam fshehur për ju, një minutë. Pirandello. Çfarë keni të më ofroni nga Pirandello? Unë kam këtu
6 autor kërkojnë personazhe. Ju po bëni humor me mua? Pse zonë ju shko kalarës, që farë thash gabim? Kjo dramë quhet 6 personazhe kërkojnë autorin. Dhe kjo dramë ati i solli Nobelin. Edhe diktatura mua deshi të më jepte një rol, por unë shoh dhe rolin e jetës, rolin e zemrës së pastër. Ha, zonjush, ne përjetojmë në kohë shumë të vështira, ku shumë vlera, si kombëtare, ashtu edhe njerëzore, janë kthye kryet e poshtë. O, ju qenë keni shumë i guximshëm, po si ju quaj? Ju faleminderit. Shpend bardhi, më thonë. Nga njerë më duket se kam ardhë vonë, si një që vjen të shduket. Kush dhe qofshin, zotri? Tash më jeta ime është në kapërcyllë të kohës. Unë e jetova atë që e pata, dhe i qëndrova me dignitet botës. Nga jeni ju zonjush që po flisni një të skrishte ka të bukur? Në zemër jam gjinokastrite. Gjinokastrite? Si është e mundur të kesh bëa burg? Unë kam kujtu e se një ukt vendit, e sidomos në gjinokastrën ku u lind diktatori, nuk ka pas asë njatë burgosën si janë batë gjithë komunista. Ah, këto paragjykime politike që nuk në lanë të ecën për para. Unë jam një motër me dy vlezër të pushkatuar nga Never Hoxha. 36 vite burg dhe internim bisupe të diktaturës. Zemra ime që humbi dy vlezër në lullën e rinis. Dhe syt e mi që ngelen të tharë, pa e parë njërin vla në Amerikë. Tregojnë se çfarë kanë hequr nga Sizifi. Të gjithë po vuajmë në diktaturë. Kush ma shumë e kush ma pak? Se cilje ka pishën në vetë, por sfida ime është e dritë për zrejtë. Ti shi një turmë që enderon një njëri 30 vite, njëri unë që të ka vrarë vlezërit, të ka shkatruar jetën, të ka burgosur, dhe jo që në mundesh të kundërshtosh, por të shtyen të pandehesh se ai ka qenë të drejtë. Kështu është diktatura. Edhe Hitleri ka vra mësuesit hebrej të shkollës arteve në Vjenë sepse nuk janë zorën shkollën. Diktatura nxjerr njerëz klan për gjysë, që edhe koha i thret me kry punë klana për gjysë. Never Hoxha ka vra më shumë shqiptar se dy luftrat botërore në tër vendin. Të lumt goja, sojnike, tash ke fol bashkë si zanë e malit. Ju në Gegni keni zanët e shtojtë balë që i dua shumë. Shtoj së valet, do me thanë në Shqip, shtoj o zot valet, bukuris shqiptare. Ju më nxani në to, në mënyrën se si rezistoni, në mënyrën se si e keni hjedh valen e jetës. Qëfar për lezoni? Ah, ma mirë të mos e dini, as të mos e dëgjoni. Ah, lezo. Unë kam një këmbë bakëndej, një andej, nuk kam sve qëfar të më basmë. Lezo. Në regullë. Ti nuk u bane kur po e tynë. Në base urite si melanome zesë në trupin e brisht të kombit që sa po laj nga bajtë shumë shekullore e pushtimit. Prandaj kur të pastrojt prej teje, atë u ka me dar një likur tre, në ngjyrë tamli, në një vegim drite, si gjdel në mëngjes herët kura fërdita për sku që rathin e një fatit të ri. Tani, ja lexojmë edhe përse gjallë, ditë më thëmë. Dë që e? Sot, skarpeli i kohës e pastroj lëkurën e kombit nga melanoma e zez. Zanat valzojnë në përbjeshk e lajnë me bord trupin e adheut që parin gjallet. Lezgushi, poeti më i madh shqiptar dhe që është i vetmi i gjallë, ai më nuk shkruan asë një resht. Pse? E kanë ndalue Lezgush për adecin me shkruaj? As pak. Ata e lusin që të shkruaj, por si që thot ai, nuk bëhem unë borje e partis. Borje e partis. Gjeniale kjo shprehje. Po, në çdo jetë kemi nga një postulat që na shoqëron. E kërkova lirin jashtë vetes, por ata e gjeta brenda meje. Thot Shën Agostini. Ky ka qenë dhe të të ngel postulati im i jetës. Çfarë ju kam bet peng, zonjush Kukalari? Kam bledhur si bleta në mirdit folklorin, rreth 1000 faqe. Ato janë lëndinat e mia. Mirë po nuk e di se ku është duken. Paciente, shoqa Musine.
Shkoni zonjë shko kalare, se po thrasin. Sa ka jetë ka shpres. Ata nuk kanë punë tjetër. Më kanë ngritur edhe në detyr, duke më dhënë titullin shoqe. Nuk kam e zgjatë shumë, e keni me u lirue nga e keqja. E uroj tjeni një bekim për kombi shqiptar. Tani shko e krye një terapin, e nesër flasim prapë. Besoni se du të ketë të nesër me për ne? Për çdo një rizë mërbardh ka një të nesër me që të njës të shkruaj për sëri jetën. Tani shko e krye një terapin e radhe zonë shko kalarit. Na duan shumë terapi kundra metastazeve të kohës u miku im. Zonja Kokalari, ora e terapis. Zonja Kokalari, ora e terapis. Unë kam 36 vjetë terapi. Zonja Musine, ora e terapis. Pikë së pari kemi nevoj kundra njollave të pushtuesit që në lënë dërshekur. E më në fund, kundra diktaturës së stërgjatë. Ora e terapis, Zonja Shoqja, Musine Kokalari. Në fund, të gjithë jetojmë me shpresën se do të vijë një ditë demokracia e do t'a pastroj gjakun nga e keqja e diktaturës dhe kushtues. Ore terapis! Dhe do të vi dita që shqiptarë do të jenë të vijë të pastruar nga e keqja. Ore terapis, Zonja Shoqja!